Përbohet moti në Greqi, stuhi shiu dhe ere fort pezullohet lundrimi në Selanik. Erërat e stuhishme shme që goditën Selanikun kanë shkaktuar rënjën e disa pemve në zona të qytetit në perëndim dhe lindje, në disa rastek janë shkaktuar dhe dëme Materiale sidomos në makinat e parkuara shkruajnë media greke. Bazuar në këtë situat, lundrimi është ndaluar në disa porte, më konkretisht në portin e Rafinës, anijet me destinacion janë ankoruar në ishujt e Cikladave.